Kjo vajza që ju na lodhët shpirtin na bërë komente kulturuar për ta marrë shembull, në moshën 13 vjeçare kishte ikur nga shtëpia, se s'ka mujt mi duru familjarët shumë, edhe po tani është kthy, a vëden, është kthy, ama mos hajdeni mu më tregu sana që ju veç i krijoni si fikcion, si ide, demek ju e keni shumë të qartë kush është personi, edhe dini gjithçka, edhe me njëherë e bëni shembull. Jo, nuk është bash shembull, po i vjen momenti e kuptoni për secilin që nuk është shembull, a është shembull, a s'është shembull. Për mbi gjitha, duni me pas një sen parasysh. Një muj para se me hi në Big Brother, personalisht i kum uru suksese në Big Brother. I kum uru suksese sepse e kalumja është e kalume, e tashme e tashme. Mundet me kriju një tarme, po mos ma bëni angel e heroin.